Me këtë porosi, pejgamberi alejhiselam na mëson se si të shprehim në nështrimin ton të plot ndaj Allahut fuqi plot. Prej Ebi Amerate bin Azib radiallahu anha, transmetohet se pejgamberi alejhiselam ka thënë: O Zoti im, shpirtin tim ty ta dërzoj. Ka ti kthehem, ty të mbështetem, ty të friksohem, dhe në ty shpresoj. Ska kuptim dhe strehem për vetë se të ti. I besoj librit tënd Kur'anit, që e zbrite dhe pejgamberit që ti e dërgove. O Ebi Amerate, nëse ti vdes gjatë kësaj nate, vdes me iman, besim të vërtet, e nëse zgjohesh, zgjohesh me të mira.